jemi një mision, të testojmë rjetin më të mirë. Dhe për këtë, kemi ftuar Endin, Markelin dhe Magalinën. Ata kanë udhëtuar në tre destinacione, të shoqëruar nga One. Përshëndetje nga unë Endi, mua më pëlqen shumë të bëj foto dhe t'i ndaj mendjesit e mi në rrjetet sociale. Me rrjetin One është fare e thjeshtë, mund të bëj foto dhe video dhe t'i postoj në çdo cep të Shqipërisë. Frymëzim mund t'a gjesh kudo, rrjetin One gjithashtu. Tani që po mendohem, mbase mund të bëj një ekspozitë online. Sepse unë kam zirë rjetin me mbulimin dhe shpejtësin më të mirë. Hello, hello! Unë jam sërish në udhëtim dhe këtë herë më shoqëron rjeti One. Për momentin jam tunel dhe ne jemi online sepse me rjetin më të mirë qëndroni lidhur kudo. Bëhu One, testoj edhe ti rjetin më të mirë. One, çdo ditë më mirë.